Vllaznia ka shansin të shpëtojë sezonin përmes Kupës së Shqipërisë, duke mbrojtur trofeun e fituar një vit më parë. Shkodranët barazuan 0-0 në ndeshjen e parë në transfer ndaj Partizanit dhe tashmë në kthim kërkojnë të mposhtin të kuqt. Nuk do të jetë lehtë, morali nuk është ai i duhuri. Kuqe Blut nuk fitojnë për 6 ndeshjesh radhazi. Për këtë sfidë rikthehet kapiteni Erdenis Gurishta, i cili kërkon edhe ndihmën e tifozëve për të kaluar në finale. Jena një moment që na nevojitën tifozat dhe kena shumë mundësi që të shkojmë finale, por na duhet ndihma atyne, na duhet mbështetja atyne, pavarësisht situatës jo të mirë dhe jo pozitive që po kalon ekipi. Të gjithë jena të bindën se ndihma tifozave në këto momente është shumë e nevojshme dhe bashkë me tifozat mendoj se duhet kena mundësi dhe do t'ja dalim ditën e nesërme. Që është ndeshja më e rëndësishme e sezonit e pranon edhe mesfushori i Shkodranëve Ardit Krymi. Sipas tij, fitoria ndaj Partizanit në kupë dhe kalimi në finale do të ishte shtyrës e fortë edhe për ndeshjet e kampionatit. Mendoj se siç ka situata, mendoj se Partizani është ndeshja më e rëndësishme e sezonit, sepse të pas parasysh se si shkoi kampionati dhe mendoj se nesër duhet të japim maksimumin. Ndeshja e kthimit mes Vllaznisë dhe Partizanit do të luhet të mërkurën në stadiumin Loro Boriçi duke nisur prej orës 17:45.